Dakor, si pa një marveshje, nuk e di, si e keni parë takimin e Ohrit, midis Kurtit dhe Vučić? Realisht është një marveshje me deklarime publike, me zotime publike, por që vlera e saj disi zbehet për shkak që palët nuk e kanë nënshkruar këtë marveshje dhe si e til jep një farë zbehje cilës nëse kalkulojmë dhe shofim nga e kaluara, letësisht Serbia mund të devijoj zbatimin e saj dhe keq interpretimin e saj. Por mbetet me u pa në ditët në vazhdimësi, për tu, do të thotë kjo është një pajtushmëri më e mirë se sa një dështim për zbatim të kësaj marrëveshjes, për shkak që në fillim kemi pas presionin ndërkombëtare dhe deklarata që cilët kanë thënë që marrëveshja do të nënshkruhet dhe do të jetë ligjërisht e obligueshme. Tash, me pas saksisht se si mund të interpretohet kjo dhe çfarë mekanizmash ligjërisht të obligueshëm mund të jenë ata cilët vendosin mi këtë marrëveshje, metet me pa në vazhdimësi, por që është një sinjal i mirë që ka zotime, ka pra për quaj me atë edhe ne për pranojmë si marrëveshje, pra për quaj marrëveshje, është një pajtushmëri faktikisht për marrëveshje, por që mbetet me pa në sfidimin dhe realizimin e pikave të caktuara.